kësa herë unë dalëm në një qytet që ka të zhvilluar bujësin dhe peshkimin. Këtu gjenë historinë, kulturën, traditën dhe dashurinë për jetën. E them këtë, sepse këta njerëz e duan shumë detin, liqenin dhe tokën, sigurisht edhe malin. Do sjellim në Bakti e Bujqësisë jetën e peshkatarëve. Bakti e Bujqësisë nuk merret vetëm me tokën, por edhe me ujë. Do fillojmë punën të kapim. Fillojmë punën. Tashi do nisemi të çojmë rrjetat. Po. Liçeni bën shumë ftoft, prandaj vishë këtë. Nuk mjafton zhupi. Ja, të veshim dhe rrobat e peshkatarit. Unë kam një dy bluzë poshtë, po. Më duhet edhe kjo, ëh? Po. Mushamaja? Duhet edhe mushamaja, se logjish. Veshme edhe tutat? Veshme edhe tutat. E shtim? Ecim? Ecim. Ale, opa. Ajde mbare mirë. Besoj i kuptuat e nga dialekti se ku jemi. Mirë se erdhe në Shkodër. Gjelal, sa vite ke që je peshkatar? Unë kam pak të 20 vjetë. 20 vjetë në liqen? Gjithë jetën ime me peshim jam marë. Sa loj peshqish që shkemi këtu? Këtu të shi ka pas dhe të jilet e kata loj e peshqish. Pa disa peshqe ja kanë kanar dhe zhukit. Kush është peshku me shtrejt? Peshku ma ishtë një njësë në shkodë dhe është njëgjala. Njëgjala? Pa. Aja kështë më shtë ajësër. Ndërkoj që ne përshkojnë të nëzirëm rjetat me pesh, për në shqeqorin dhe zojshë. Sepse në liqenin e Shkodrës kemi dhe shumë lejshmëri shpendësh. A është e bukur jeta peshkatarit? Jeta peshkatarit është e bukur. Ndërkoj që ne përshkojmë të nëzirëm rjetat me pesh, për në shqeqorin dhe zojshë. Sepse këtu ka pa fund shpend. Dhe ja ku mborritem aty kur jetat kanë qëndruar për 12 ose 24 orë, me shpresën se do të bjerë peshku i këtij sezoni, që është gjumza. Arritëm tek vendi kur kemi hedhur rjetën. Tani, si funksionon se cili ka zonën e vet? Jo. Nuk ka zonë, to liçeni shkodë është gjithë. Është gjithë Shkodrës? Gjithë Shkodrës, pa na i të rjetat i hel ku të muset menja, po e nuk kështë mira me hel afe një tjetit, sepse pengoj një një tjetin. Po sët, me sa duket, nuk ka peshk. Na ka shkuar dita këtë, po thua Gjelan? Pas, dhe duket se na ka shkuar dita këtë. Qërë thua, ke shumë dit që ka, një kështu, bosh? Ka, sa të dusi. Tani, më të rëgu pak sa e ke ndjerë vetën në rezik? Më dhjeta hel. E kam një vetë rrezik. Më keq, më... Sepse? Qa kujton? Sepse? Ku ka dalë, peshë në vizë ma shumë. Edhe ne helëm rjetat. Po, me shpresën se t'kap një diçka më tepër. Ja, si t'kap një diçka më tepër. Unë jam qenë me një shëk edhe me vlajë. Në dhune edhe mbes të qenit. Si unë atërën e kam pas vedin ma në rrezik, se kam liu, jam liu me kanëp, me një ashtu, për vajk, si në qovë se vajka mytet, pakten vine të gjende vajka. O, serëzisht, je lidhur aty? Ke lidhur vetën? Vetën. O, zoti madhë. Dhe gudzove dollo për sëri pastaj? Pastaj, mi gjithar zoti. Si dollet në brek? Pak sej, unë daluj thje edhe, edhe, nesme motorin, edhe unë nisme. Dhe a këthy gjithë mund shpinë dhe nërës. Po? Kata ka dalë, avash, avash, edhe kam dalë në koplik. Kush ka qenë sasia më e madhe e peshku që ke kapur? Sasia më e madhe e peshku. Kam e danë një kuintel, dy kuintel. Liqeni sot ishte i qetë për ne që ishim vizitor për herë të parë. Por kjo nuk ishte një shenjë mirë për vetë peshkatarët, sepse peshku vjen në rjetë
atëherë kur era fryn, kjo erë që shpesh i vendos ata në vështërsi të madhe. Oj, sa keq ngjec ka nëpër rrjeta ky. Oj, shkreti. Oj, sa mdhimset. Oj, gjuna se e hap gojen. Oj, a dhimset e? Ja. Merë në gjire të unës. Shdo gjo ka ke ju, zoti. Pa. Pa, që të zëhet, këta hangë një ju. Është zinxhir. Ah, sa qef. Zoti ka ke ju. Pasaj dëshesim, e kemi gati tregun? Tregun, po. Po. Tregun, po, adi. Kush është peshku më i madh që ke kapur? Sa kilogram? Peshku më i madh që kam kapur është kapi. Kapi. Kapi i famshëm. Kapi është peshku më i madh. Si. Sa kilogram ka peshu? Unë kam dhënë deri në 18 kilogram. Deri në 18 kilogram. Po, këtu shokët e mia kanë dhënë edhe 23, 24. Peshkimi të kërkon ndurim, e ndërsa të rishni me duar rrjetën gjatë gjithë kohës, na shoqëron të një emocion, që kësaj here do të kishte diçka në rrjet. Kjo është rrjeta që ne duam, ja, kështu me peshq. Sot nuk është se kemi shumë, por edhe pak jo, kemi kapur diçka. Jo si ditët që duam zakonisht, po. Kja është peshku si për këte e kene helë një sëtë, ka si u që të rashë, si në shënë, ta. Se e ka e më në kë? Ka është gjumëca, si përdojnë nga. Gjumëza. Gjumëca, ja. Gjumëza. Ne kemi ardhë sot për këta? Vetëm për këta. Që s'po i gjejmë. A, mërë gjumëza, mërë gjumëza. Si në shënë kjo, sa i bukur është, a? Tjetër, aja është tjetër, speci. Kush është peshku më i mirë si pas teje, më i shishëm? Më i shishëm? Ka, si mas dëshirë, si mas... Ti, ju me këmburëni. Në mburra me njallën, edhe me kapi. Por ja që në rjetë nuk bje gjithmonë peshku i duhur. Ky është një peshk që nuk e kërkon tregu, dhe pse ka shije shumë mirë, për sëri, konsumatori nuk e do, por shërben si ushqim për pulbardhat. Sot nuk është një ditë e mirë peshkimi, edhe pse rjetat janë hedhur që në darkë, u morën në kohën e dur, si që shikoni, kemi shumë pak peshqë. Kjo sepse peshkatarët, bukën e tyre të përdiqme, ja u cakton moti, pra natyra. Ata nuk bëjnë asgjë, thjesht hedhi rjetat dhe duhet të kujdesen që të mos i kapin ato në periudhën e shumimit, qiftëzimit. Nëse nuk respektohet, janë pun vetë ata që rizikojnë të mbesin pa peshqë. Sa metra rjet kemi? Të kemi... 500 metra rjet. 500 metra rjet. Gjelali e i mërzitur, kur del rjet a kësho? Ta shti mërzitur, nuk jam edhe mërzitur, se dje se peshkimi kështu e ka. Hezen shumë, hedh pak. Ne jemi mësu me këta. Edhe pse rrjetat ishin të varfëra, ky fat nuk u heq peshkatarëve buzëqeshjen dhe shpresën se nesër do të jetë një ditë më e mirë për ta. Po shkojmë të drejtim rrjetat e tjera. Siç e shikoni, nuk është se është një ditë e mirë sot për ne. Shikoni pak sa pak pesh kemi. Jo gjithmonë është kështu. Jo gjithmonë është kështu. Jo gjithmonë. Ka dhe ditë mira. Jo gjithmonë. Ka si zajmë që ditë, zajmë peshë, po. Sa kilogram kemi kapë të tonë? Ta e kapë, ta e kapë e kilogram. Ta e kilogram. Sa lek? Mos i shuit. 3.000 lek. 3.000 lek? Po, si jamë. Se sa është kilogrami? 1.000 lek. 1.000 lek? U sa pa. E ndërsa unë i ktheva shpinën Xhelalit duke uruar atë për një ditë më fat, unë nisa për peshkun më të shtrejtë të këtij liçeni, që është ngjala. Sa herë që peshkatarët nisën me varg, ata urojnë njëri tjetrin me një fjalë që se kisha dëgjuar kurrë më parë. Dhe diçka tjetër, ata, njerëzit e liçenit,
kur nuk të premtojnë peshk. Dhe ju rëmjë një tjetër të morën me fjallën qëllër. Të shti këtë premtimi nuk ashtë e mirë. Se? Me a premtu për shumë o dikuj si, për shumë vjen një njëri. Dhe ti a premton me zemër dhe mohën se dhe me a quat atë krapë. Po, së rëmjë të më thotë e baba e më një gjë. Po, për që a premton? Pa. Po i thosha, po du me a premtu ma se du me a kryat atë nërë. Unë e kuptej, thote, si ti dhe me a kryat nërë, me ton dëshirën më të mollë. Po, është problemi se i thujnë qëllosh. Pra, me bava kia nuk e falë zoti. Pra, s'duhet kur të premtash? Nuk duhet me premtu. Krap nuk kemi kapsat? Krap nuk kena kapsat. Kaq peshke kapsat? I kaq peshke në kapsat. Po pse? Po, a i thëmë qëllosh, i kërë risko, bro. Kërë ishe risko. E mi këtu. Nuk kemi ditë të mirë, do shkojmë për njala, urojmë të kemi kapë në një njala. I shola. Qëllohë. Me këtë urim u nisëm për njala, për peshkun që mban sekrete, për mënyrën se si shumohet dhe shtekton. Thuët se u dhëton nga 6 muaj deri në një vit largë vëndit të prodhimit, në detin Sargasso, aty ku vezët hidhet, mendohet si një njallë femër, hedhë mbi 20 milion vez. Larvat, pas disa e muajsh, nisën drejt ujrave të Europës ose të Amerikës, dhe këtë e përcakton lloji tyre. Njalla evropiane nuk është vetëm në liqenin e Shkodrës, por në të gjitha lagunat e vendit tonë. Njalla është një peshk mistik që po vjen drejt zhdukjes. Në vitin 2023, janë peshkuar 20 tonë. E çuditshme është se shtektimin e tyre e përcakton hëna, dhe periudha më e mirë gjuetisë njallave është muaj tetor, nëntor dhe dhjetor. Në ditët me erë, ato dalin nga thellësia për të nisur udhëtimin. Sipas lektorit të akuakulturës në Universitetin Bujqësor të Tiranës, Elvis Kamberi, ngjalla cilësohet si një peshk mistik edhe nga vetë shkencëtarët. Këto janë llojet të cilat e fillojnë shtektimin e tyre gjatë periudhës së vjeshtës, kryesisht kur vjeshtat janë me hënë të plotë dhe periudhë me shira, por sigurisht me ndryshimet klimatike dhe ky modalitet, le të themi, apo edhe këto sjellje mund të ndryshojnë. Llojet e ngjalës të cilat janë të afta për riprodhim dhe të gatshme për të riprodhuar nga të gjithë ujrat e brëndshme të vendeve të Evropës shtektojnë fillimisht drejt Azoreve dhe sipas studimeve të fundit mendohet që këto lloje që ndrojnë aty dhe ushqehen për rreth 6 muaj para se ato të fillojnë udhëtimin për të kaluar në anën tjetër të oqeanit, periudhë gjatë cilës këto lloje nuk ushqehen. Pas sigurisht këto janë lloje të cilat riprodhohen në thellësi të konsiderueshme dhe nuk ka aktualisht nuk ka prova që lloje të cilat ose individët të cilat janë riprodhuar një herë të rikthehen përsëri në vendet e tyre të origjinës. Pra, proces tjetër mjaft interesant është gjithashtu se si larvat e këtyre llojeve e gjen rrugën për të kthyer përsëri në Evropë. Në detin e Sargasseve riprodhohen në të njëjtin moment ngjalla europiane dhe ngjalla amerikane dhe larvat të vegjël e këtyre llojeve e gjen vetë rrugën e tyre nëpërmjet rrymave ujore për të migruar ngjalla amerikane në veri të Amerikës dhe ngjalla europiane merr rrymën e Gulf Streamit për të mbërritur në brigjet perëndimore të Evropës. E për kësaj here, varkën na e drejtoi ngjalla. Rrugën e peshkatarit të përcakton peshku. Nëse peshku krap, ose qefull, ose tjetëri gjëndet në mes të liqenit, ngjalla jo. Duhet shkojmë pram pinarit, do të hedhim koshat, dhe më pas të shojmë nëse do kemi një ditë të mirë. Urojmë që të jemi me fatë kësaj here. Ngjalla këtu në liqen kapi me koshat e posaçëm, sepse çdo peshk ka dhe rrjetën e tij. Peshkimi për banorët e zonës është vetë jeta e tyre. Pasi gjithë ngjarjet e rëndësishme të jetës ndodhin aty, në liqen. Punojnë dhe durët. Durët të mpikan nga i ftohti. Nuk e ke problem me ta? Ja. Së është ftohtë sot, ë? Po ftohtë. Kujt i thoni ftohtë ju, bë? Ftof mu me një akull. Po pse ju keni dalë edhe kur liqeni ka ngrirë? Po me e thuj akullin, me këtë rëmin, me e thuj me hapë për me e shlumë. Se, ka ndodhur? Po, në zi që i dhe.
ka ndodhur që... Duan nga një liceni, dy tëre raste. Dhe për me jetu, du të me hangër bukë për ditë. Ti familje në mbam vetëm me peshkimin? Pa, me peshkim. Po, sa ka qenë dita më e mirë që ke arritur në vlerë, që ke shitur? Kena arrit, o 200.000 lek në ditë. 200.000 lek në ditë. A e nxjerr në muaj një rrogë të mirë ti me këta? Po, nxjerr. Nxjerrët rrugë. Po të punosh e nxjerr? Po, prej qilës të gjenë jo. Duhet me punu, me jetu. Fëmijët i ke marrë dhe në peshkim. Djalin po, është shopë, vajza? E ka qenë? Ka gjujtë vajza, nda shpedit ti. Unë kam bërë shpinë për 2 vjetë me lishem, me gru, me djallë, me vajzë, kena punu. Bravo, bravo. Bravo jo qoftë. Kush janë rreziqet më të mdhaja dalja në liqen? Erënat. Era? Shiu jo? A, ma shiu. Zbën gjë shiu. Kësa here, nuk ishte hëna e duhur për peshkimin e ngjallës. Jemi në kërkim të ngjallës, nuk kemi një ditë mirë. Kjo nuk është dita më e mirë për peshkatarët. Në gjënë, njënë e koj veti. Aja me tërë, quhen tërët, kohën tërë tërë. Tërë i mjallë të quhet është në gushtë. Tërë i shumitës është në tëtorë. Tërë i trashave, njallëve trashë është në nëmërë. Ne jemi të kënjallat e në trasha? Ja, të mesatarës. Mesatarë? Kohët trasha. Pishave, po falë zoti një. Aja kohë i vetitësh. Kur është në kohë qëtimit, pa doli hana, aja më alën nuk ecë për dritë, që i thonë. Nuk ecën e cuditshme. Më nëmë ka pas tërë qërë e kore tërë. Pa. Dhe delë hana, që i thonë 5 mëqë. Pa. A gjysa. Aja e pretë në dëmë qërë kodhimin, nuk në visë. Si ka mundësi? Instikti. Tre kosha kemi ngritur, e ndë azja. Qa me bëndësh, i ke arrisko, kanë thonë që losh. Më në fund, një ngjallë kishë ngecru në koshin tonë. Ua, më duke të zumë një. Ngjallë është kjo këtu? Ua, më në fund një. Kemi hedhur kaj shumë kosha. Ja ku është, ja ku është. Si mund të kapim, kërë nxjerrim? Po? Ja, ku erdi momenti shumë pritur. Ku i kërë? Ja, ku është? A! Ja, ku është? Këte ishim duke kërkuar. Është vetëm një është kreta. është e gjatë. Ka gjatë cindi, ku të 30 cm. Vazhdojmë dhe hedhim koshat. Këtë e fusim në kovë. E nëse nuk ishte momenti i duhur për peshkun mistik, ndryshe ishte për krapin. Mjaftuan vetëm 2 peshqë për të na zbukuruar ditën. Nuk ishte një ditë e mirë peshkimi për ne, por ishte një ditë e mirë peshkimi për pulbardha. Si nuk kapëm gjalla, kemi kapë krapin. Krap me gaj, po. Ajde, krap, hajde. Kapë këtu për shynsh. Jo, se kapë do. Për ta ngrej këshu. A do një krap? E janë shkodrë. Ky është krap i farëshëm i shkodrës. Që gatuhet, më pas me... Tavë. Me tavën. Tavë është hudrës tavë. A, quhet një krapë mirë kë? Kjo është super për kuzhinën. Ky është peshku që ne po kërkojmë. Ky sa ka kilogramin? Ky është 8. 8.000 lekë kilja. E bakorëm diçka sot. Në? Bërë qarë? Qëlluam. Qëlluam, sot qëlluam.
Shikojni pak se sa i madh është peshku që ka kapur mitati me grep. Këto luspat peshkatarët i thojnë pare. Pse i thoni pare këtyre ju? Pare. Pare? Pare është. Pare është. Lek është. Kemi dalë për të shitur, presim tregtarin. Sigurisht që mitati deshesi pasi i gjithë peshku është gati për treg edhe nuk ka një mungesë tregu. Kjo për shkak të freskisë dhe shijes së mirë që ka peshku i liçenit të Shkodrës.